tik-tak, tik-tak. Përshëndetje, unë jam Melisa dhe kjo është intervista ime 60 sekonde për Prime. Kletat e mesit, aq kyhen, aq koqen. Grisen. Nëse do të kishe vetëm edhe 3 orë jetë, këtë dojë të takoja? Motrën, mamin, babin, blajnë, familjen. Para për qenë zeshkan apo bjand? Zeshkan, po e zeshkan të mbyllur. Si andi diqka? Jo, s'ka shumë blidhin. Si është defektin në ftyrën të ndë? Hunda. E urej hundën time në urmë. Cires religioni të kanë? Jam katolike. Prej ardhe jote nga është? Nga Laçi. Nga të dojë të ishe? Jam shumë mirë, kam një arsye pse jam shqiptare dhe tjilë duhet në besë. Tri detaje që urrejnë të vetja? Shumë impulsive. I don't have a big ass, I don't have boobies. Pa më në kuj të dojë të arrije? E Melisës. A ke pas mardhënja intime ma andin? Ja. Cilja është lëvizja ikonike që dalën Melisën pe tjerve? Çka është një detaj që Melisa nuk e flet asnjëherë? Për vllajën nuk flas. A je tratare? Jo. Në çka je alergjike? E spetën. Marrëdhënia e fundit seksuale. Piti ti poti ti pum para pa pam ta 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 ta